Si çdo 27 prill, edhe këtë vit sahur që vim këtu në Mej, në lëndinën e dhambjes, por edhe në lëndinën e krenaris, nuk ose si mos kujtojmë atë rrugëtim të rënd e të vështirë, e tragjik të popullit tonë, që sakrifikoj edhe atë shumë për lirin që e gëzojmë sot. Dhe pa dyshim që si në çdo ditë tjetër, për mënyrë të veçantë në këtë ditë kur i kujtojmë të pagjeturit, dhimbjen e pambaruar të familjarëve në radhë të parë për të kohën mbetur në popullit tonë në përgjithësi, s'ka si të mos mendojmë se nuk është bërë mjaftueshëm. Për disa prej familjeve kosovare liria realisht ende nuk ka ardhur. Pa u gjetur dhe pa u zbardhur edhe fati i të zhdukurit të fundit, nuk mund të ketë drejtësi.